Hej, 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 më dëgjo sepse kjo video mund të jetë pikërisht për ty. Je një nënë apo një studente që e ke të pamundur për të bërë një punë fizike, për shkak se nevojat të thërrasin diku tjetër dhe se pronarët zakonisht ju duan on call gjithë kohës dhe jo vetëm me orare të kufizuara. Është pikërisht momenti ku ti ta shikosh si një opsion shumë ideal për fillimin e punës online. Mos harro të gjitha bizneset fizike tashmë po mbahen në këmbë vetëm nëpërmjet marketingut online. Ndaj nëse edhe ti je interesuar për të filluar dhe për të mësuar hapat e parë se si kjo punë funksionon, më shkruaj. Unë do të jem aty për ty në çdo hap që ti do të kesh nevojë, ashtu siç për mua kanë qenë Supervizorët e mi që më kanë trajnuar falas hap pas hapi dhe po më bëjnë që të rritem në karrierë dhe të ndjek ëndrrat e mia dhe të shikoj me një vizion më të largët. Ndaj nëse edhe ti je e interesuar, veç më shkruaj. Besom se ëndrrat ju përkasin vetëm atyre që guxojnë të ëndërrojnë. Mos harro kurrë.